Ndoshta ka rreziku jetën e tij, nuk po them që ndoshta ky shërbyesi nuk e ka rreziku, po e ka pas. O vllai, në... shiko forma, forma e ditë e ka pas Kroacia, e ka në pas Bosnja. Rap, qysh, qysh u kon forma kanë ditë, ta na kanë bërë vetë qëllimisht, vetë që ta kanë bërë qëllimisht me pas konvencion, me hap mundësinë që po normal është rashër se kanë punësu fëmijë të udbashve e u dasht diqysh këta veterant e shkret me ja mshil gojën. Edhe duke E kam një shok timin që ka qenë në dy lufta. E kam një shok timin që ka në dy lufta. Të të shumë mori. 15 vjeçar ku u plagos në duel. Nuk është invalid. 15 vjeçar ka qenë. Ka qenë edhe në Ilirit. Problemi është sepse këto kanë bo për shkak partive politike. O vëllai u marr më tepër me çështje partive politike, që më kon patriotë të ve, vend që më marr me çështjen e veteranëve. Ka zëma sa herë o vëllai u shku ka ndihmu, ka fol me njerëz që kanë trauma PTSD që duhet mas luftës. Sa? Këto e tham, këto e tham më herët, do të thonë kjo nuk ka ekzistuar dhe nuk ekziston. Pra nuk edhe këta shumë prej tynve kanë nevoja të trajtimit pas, do të thonë psiqik, pas traumatik, edhe ne i shohim.